Politikën në vendin tonë për cil dinamizmi dhe zhvillime të reja. Në kodrë të këtyne zhvillimeve të reja, në jove të fundit e kemi posur largimin e dytë deputetve të vetë Eman Rahmon e Visar Korenica, nga kësë subjekt politik. Pas të i largimi, ata njëftuan se ta formuin levizin për familjen në bashkëpunim, ose në koalicion me partinë e drejtsis o si dhe listën e ekspertëve dhe intelektualve të udheqën nga Fatmir Smojli. Eman, falëndirit që i Falem djelit për ftesën këna të cime që në pjesë. Uh, po besoj uh, në vendos i moti, po si që edhe publikisht e këna pop, po, po është uh, ajë uh, hopi por që këni bo drejt në vendosis, kërin një antarësun le vizin në vendosje? Uh, Filimi bashkëpunimit me Levizën në Vezvendu ka qenë prej vitit e, 2013 14, 14 zhjetët lokale kur patë kandidu e, Shpenda Ameti për kretarët Prishtinës në atë ko kam fillu, po ma shumë si një mbështetës edhe si një e, aktivist qytetar, duke im u angazhu për me ishty për para, si të mos fillimisht zxedjen e, për zxedjet lokale ku e, jo mundu pakten me, me, me rejten familjarës në orme ndiku që me, me fitu e, komunën e Prishtines, e, Pastaj gjatë prej vitit 2013 deri në vitin 2016 ka qen, kam qenë më shumë si e, aktivist qytetar ku kam marr pjesë në ushtrisë së cilën e protest e cila ka qenë kryesisht për demarkacionin e Zaidnicën por kam marr pjesë si qytetar e jo kam bashku vetë vendosi zyrtarisht në vitin 2016 dhe prej aty deri me datën 1 tetor të, tur të këtij vitit kam qenë pjesë e lëvizjes së vendosje mendoj që ka qenë një histori e mirë e jetës time të angazhimit kontributit për vendin i falenderoj gjithë aktivistët, kolegët së cilën që kemi bashkëpunu edhe kemi rrugtu deri këtu mendoj që është dhënë një kontribut i mirë gjatë gjithë asaj periudhës por që e kom po mundsin dhe kom vlerësuar që është koha që të fillohet një projekt i ri i cili është Maj i dobishëm e për shkak të disa qendrimeve dhe ndryshimeve të cilat kanë ndodhur në lëvizjen vendosur gjatë këtyre katër viteve, nuk kam dje vetën pjesë ideologjike të lëvizjes së vendosur dhe për mua ka qenë e, e pa mundur të jem pjesë edhe më tutje për shkak se dallimet kanë qenë shumë të mëdha, ka qenë kauza e familjes ajo e cila ka qenë vendimtare dhe përfundimtare i ndarjes së rrugëve mes meje dhe lëvizjes së vendosur. A keni pasur më herët pak në sin lëvizën me vendosje brenda partisë, apo është ky mandat i fundit, këto 2-3 vjet e fundit kur erë edhe kodi civil? Jo, nuk kam pas pak jo, në politikë, gjithë do ka ato shtyrjet, mos pajtimet, për që është të kanë qenë të i kalushme, mirë po ajo arsua edhe momentumi ku unë kom që nuk e shof vetën pjesë të dhe zendosi ka qenë iniciativa dhe insistimi i vazhdushum e, që kalohet kodit civil, madje edhe masa të cilat janë ndërmarrë ndaj aty në cilët e kanë kundërshtuar këtë kod, qoftë në kuvendin e Kosovës, qoftë në lëvizjen vendose për mua kanë qenë të papranueshme dhe ka qenë shajne kjo që nuk është hapësira e veprimit për mua atë organizim politik. A një luftu në herë për shkak të bindjes fetore, po flas para ordës së kodit civil. Për shkak se konë me një gorc caktuar brenda partisë diçka, Kjo bindja ju të fetore me u bushkak që ju me u përjashtu e se me u lonë ma unë është në qatë projekt. Në politik ka shumë grupe edhe ka shumë lufta la të latë bojnë, po ma shumë brenda lujt, ma shumë bojnë për shkacet gjelozi se suksesit, e, gjelozis, e e pastaj ata ta ngjesin një etiketim çfarë ata mendojnë që munden me të ndëmtu. Çfarë do të thotë ai, edhe kështu ka pos, po unë s'e kisha veçuar për çështje fetare, por ka qenë më shumë për shkaqe të dëshirës ty për më avancu më shumë se unë apo çka do të thotë, që në politikë ekzistojnë se secilin subjekt politik, edhe në brenda lojit, edhe ka ndodhë në gjithë tha partit edhe ka me ndodhë prapë, përshka kështë është e, proces i normal i, i luftave të mbranësh me cilat ndodhë. Nështë që nuk, nuk e kisha e, etiketu si luft e, përshka këtë bindjeve fetare. Në vitin 2017, kërë ministri Kurti në prezrenë me një iftar, besa e, e ke pato, atë videon, ka premtuar se do ta luftojmë islamofobin si subjekt politik, si dhe do ta mbështesim dhe do ta lejojmë shaminë në shkolla, pra do ta shoqëzojmë atë ligjin e famshëm tash. Premtime këtu që si ka bë. Cilat janë arsyet që meneni se nuk i ka bëj këto që nuk i ka, ka realizuar këto dy premtime? I vëtari i cilë është organizu, nuk është organizu në Prishtin, në Prishtin, ka qenë të princë i Arbit, ka qenë fushatë zhëdhore, ka qenë kandidat për deputet, ka qenë i i organizuar nga onë, e, ku kryeministri deklaron që në Kosovë ka islamofobi dhe ajo do të luftohet me e, ardjen në çeverisje të lëvizjes vendosje, po ashtu edhe rreth vjeshmërisë së vajzave në shkollë me shamia kanë qenë deklarime publike të cilat jënë po nga gjithë dhe përshive në zdo ditë, për mu është pakuptushme, pashpjegushme, se si sëtë nuk është largua i lëzim administrativ. E, unë gjatë kësaj periudës kam kërku edhe vetë kriministrit, por e, kem pas diskutime, debate edhe në komisione me ministrë në edhe në kuvent, edhe në brena grupit parlamentar, edhe privatisht në zyret ministrisë me të, mirë po që ka hezitu të alargoj këtë ozim administrativ, ku unë tash i bindun që kjo, këtë qështje ka ma shumë qështje personale edhe të mungesës së vullnetit për largimin e këtij udhëzimi së sa çështje politike apo diçka tjetër, nuk ka asnjë lloj pengese madje se si udhëzim administrativ, zyra ligjore e kryeministrisë ka jap interpretim që është i jashtëligjsh. Kështu që asnjë arsye as kryeministri Kurti, as Arbrien Agovsi, e asnjë person tjetër për mbajtjen e, e këtij udhëzimi nuk mund ta ketë podcast se dispondu se cilin vit vajzat sidomos në fillim vit me me u largu prej e, shkollave për shkak të këtij ulëzimit administrativ e, këtë vitin e fundit kemi kanë qenë dy raste njëri është kthy shumë shpejt në shkollë kurse rasti tjetër ka humbur më shumë se një muaj e e vëshmërinë e, e mësimit e përveç tjera vë ka pas pasoja psikologjike të cilat mundën me diku në të ardhmen tek vajza kështu që e mënyrë direkte është tu ndiku në jetën e vajzave në vendin tonë një zemë jashtëshëm administrativ i cili është premtu dhe ka pas deklarim publik që nuk do të jetë pengesë për vjushmërin e vajzave në shkolla për mu s'ka asë një kuptim, mas një arsëtim e qëndrimin fuqi e ndë e jati u zime administrat. Po, takimet që i keni posë me kryeministrin Kurti, e, kry parlamentarin ose edhe me shefin e grupit parlamentarin Moza Kusori, për këtë qështje, të lezen kon arsujet e tyre, përsham, për mos për shfoqizimin e, e këti ligje? Uh, Ta, po, në, e, për këtë çështje kryesisht kam diskutuar me ministrin, për shkak se është përgjegjësia e ministrit, nuk ka nevojë as vendim të kuvendit, as vendim kryeministrit, është një akt nën ligjor i cili e, vendoset me e, vendim të ministrit dhe he, largohet me vendim të ministrit. Kështu që kjo është çështje shumë e thjeshtë procedurale, largimi, largimi i sajna dhe kryesisht komunikimi ka qenë me të. Mirë, por kam njoftuar edhe kryeministin për mos e sajna, edhe që e, më ka kërku për me arrit dërgu prap e, ozimin për me po me vlerësu edhe që s'ka pas për gjithje tjeder, kushtë të saj përket kryetarit parlamentit, e, shefes grupës parlamentare, nuk është i kam diskutu rrëth për mbojtjes apo e, për këtë qështje, mirë po e, ka rrëth dy vite që shefen e grupët parlamentar e kemi informu që nuk do të votoj mas një letë që vijen nga kjo ministrë dhe dhe sa të largohet kjo zemë administrativ e, edhe s'ka pas nuk kemi leju hapësirë të diskutimit pa marrë veprim në këtë pikë, për shkak që s'ka pas shka me u diskutuar edhe me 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 u negoci. Po, ne thashë them që u kon që u dëgju kështu edhe pse ju publikisht po privatisht u kon që keni pas mos pajtimi edhe kur ka ardhur imam i kontroversi si këshilltori Glaukonjufcës, pra Drilan A keni pas diskutime me Konjufcën për këtë çështje? Jo, nuk kompost pas diskutim njëherë me, me, me konjuftën për këtë qështje. Ajo që ka unë ka qenë një vetë mi diskutim që unë kam kërku së qarem, qëllat janë arsyë dhe cilë është qëllimi e mrimi të cikë shëlltarë, po kam kërku nga zavënds kryeministri Besnik Beslimi, e, mirë po ka qenë përgjigje që na vendosim kënd e marëm këshiltar dhe as ju as kusht mund të më na kërkuat dhe më na orientuat neve se kanë duhet ta marrëm këshilltarë dhe prej e, ati momenti un kam shku çdo komunikim me zëvendës kriminalistë muslimanë sot që e, përveç përshëndetjeve në herë kur takohemi në rrugë kam pas për shkak se çësia aty na ka qenë e do të thot shumë irrituese për mua dhe jo bashkëpunuese, kështu që e momentin që s'ka vullnet bashkëpunimit, s'ka as mundsi komunikim në syte ju, të nëse në qenikon, e këshenin në retrospektivë, subjektin ku veqen ikon në i angazhun politikesh dhe vendosja. A është vendosja islamofobe, nëse e shenit tash pe këti kondit që e një ashtë Jo, vetë vendosja si organizim, mund së mundë me që islamofobe, dhe së është që uh, unë jam personi adekuat në është ta me, me bovlerësime se ku ka islamofobike dhe ku ku, ku s'ka, po shkak shumë analizë, shumë faktor, shumë shumë çështje me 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 u diskutu. ë Fet vendosja ka ideologjinë e vet, nuk është që na kemi shkuar aty për me shty çështje islame për para apo diçka është thjesht me e, kemi shkuar aty me me jap angazhimin ton politik, mirë po në asnjë mënyrë me me qen ata që bojnë përjashtime të kujdo edhe cili do e, e, interes apo angazhim apo e drejtë e grupeve e fetare çfarë do të Po. E përveç ju e ka edhe tjerë me bindje të njëjta që në dendosi, po që nuk e kanë ndërru kështu, do të them, nuk kanë dalë me juve në këtë iniciativën e re. A keni biseduar me ta, cilat janë konarsyet që nuk e, ju kanë bashkangjit juve? Na ju kemi prezantuar iniciativen ton, qëllimin ton, angazhimin ton, së cilit deputet i cili ka qenë me bindje paka shumë edhe veprime si kur nasë, sepse me bindje janë mbi 90% të njëjtë asoj për këtë qështjes që se organizimit familjarë dhe gjitha këtyre ligjeve cilat na i kemi kundështu mirë po ata të edhe kanë pasë edhe veprimet apo kanë votu e, njërën qështë edhe na kemi votu, ju kemi prezentu iniciative, ju kemi shpjegu cilën kanë me qenë qëllimin, por disa ka qenë si projekti cilin nuk kanë dashtë përfshien, disa nuk kanë këti përgjigje, Kë, thjesht është një projekti cili ju është e, paracit, ju në informu, edhe mbetët në volnetin e tyre për me vendosë për angazhimin e tyre politikë, E, në politik nuk mundesh me u angazhu me një projekt pa besu, edhe pa sakrifiku, kështu që ajo mbetet pjesë e, e vlerësimit tyre që e, për neve kanë derën hapur për, për kurdo që ata dëshirojnë të bëhen pjesë e kësaj kauzës, ë sidomos ata deputet që tonë një edhe kanë qendruar për këtë çështje gjatë këtij mandati që i falenderoj shumë për gjatë punën dhe angazhimin, është mundësi e bashkëpunimit çdo herë që ata e shohin veten pjesë të këtij projekti. Eman, tash e ndolë do përgjime, po për besoj keni dëgjuar atu, edhe po del ruli fuqishëm që ka pas deju në Miholi brenda vendosjes, edhe pse në publik nuk ushqusi ndaj figurë që njihet apo apo kupton që njihet për mosën, është që ka çë fuqishme deju në Miholi brenda vendosjes. Pozitën që e ka në vetvendosje, Dejona Mihali është koordinator i komiteteve dhe me statut të lëvizjes, koordinatorja komiteteve mund të propozohet vetëm nga kryetari i subjektit edhe me zgjedh dhe zgjedh këshilli për gjithë shumë, mirë po propozimin në këtë pozitë e bojnë vetëm e, kryetari i subjektit politik, në këtë ras që është kryeministri Albin Kurti. E, e përgjësia sajnë është koordinimi i gjithë punës profesionale në bazë të statutit, po flasë ju në bazë të ligjeve të Kosovës, mirë po në bazë të statutit të levizjes vëtë përgjithësia doqje, përgjësia është koordinimi i gjithë punës profesionale me deputet, me ministra, dhe të, të, të e, Ajo e, në aspektin organizativ, e organizativit dhe aspektin e vendimarjes në levizjen vëzendosje mund të thua që ka e, autoritet ma shumë edhe se vetë kryetari subjektit politik. Mirë po, unë s'po e flashtë kështu si emër, si dejon, mirë po si pozicion, është pozicioni ma i rëndësishëm rëndësishën cilën e, e ka levizja vëzendosje në aspektin e, ekzekutiv apo të në aspektin praktik të punës. Kështu që uh, është figura mendoj më uh, më me kompetencë uh, në gjithë aktivitetin e uh, organizimit politik në në uh, vetëvendos. Ë të përshitash që dolën në do skandale që ka ka direktu kur më do të më ndolë rrimën në Kosovë. Ja, në... Këto jenë qështje tjera pastaj. taj. Nas... Në... Në... A ju kam në... me fasu këto ose përgjimit? Këto jenë qështje tjera. Këto jenë qështje cilat në aspektin ligjor janë të regullume kryeshevi në ndërmarrjes publike nuk mund dhe nuk duhet marr asnjë ndikim qoftë edhe prej kryeministrit. Domethënë, prej dikujt që ka pozicione politike, por shkaku që janë pozita që janë të rregulluar me ligj dhe me kushtetutën e Republikës së Kosovës. Ata janë të pavarur në veprimin e tyre, por shkaku që janë është bordi i cili e mbikëqyr dhe raporton tek ai. Mirpo edhe bordi ka të kufizuar të drejtat e ndërhyrjes, por shkaku që janë janë të rregulluar me me ligj përgjithësi, të cilat i kanë secili. Kështu që ndërhyrja e, në bazë të ligjit në çështje të tilla nuk nuk lejohet, nuk nuk tolerohet. Kjo është pjesë tjetër, pa pjesa që fola për në përpjesë në kompetencat që do t'i jap vetë vendosja me statutin dhe me organizimin e saj politik. E sa për këtë pjesës tjetër, absolutisht që askush nuk ka të drejtë të ndërhyrë në punën dhe aktivitetin e asnjë ndërmarrje publike, e asnjë institucioni tjetër i cili është i organizuar dhe i rregulluar me ligjet e Republikës së Kosovës, njerëz që nuk janë të përfshirë, nuk kanë përgjegjësi në ato si ka thonë dhe ka ndikojnë, absolutisht që nuk mund jen dhe në të jenë vendimarrës dhe ndikues në procese të tilla për shkak që munden me çu vendin në situata të cilat janë shumë të vështira edhe nuk marrin asnjë përgjegjësi në aspektin ligjor, kështu që ë këto janë të rregulluara dhe për për mua është e, nuk është nuk është normale një ndikim prej jashtë në cilin do institucion. Gabimin gjatë kësaj qeverisë, një gabim të primat më që unë kompozoj që në ndërmarrje publike, në borde, është provu të dërgohen njerëz të besueshëm, po e them më shumë se sa so profesional. Ë nuk hetet as ekonomia, as shëndetësia, as arsimi as kush tu mendu për shkak se unë besoj dikujt që ai ka më rregulluar çështjen. Ë çështjet zgjidhen, ë edhe zhvillohen duke vendos njerëz profesional të fushës edhe te krijon mekanizmin institucional të mbikëqyrjes dhe raportimit punës që bëhet. E, tash me gjasë në munges të një kriimit, një të një regullimit në sistemit të tilë, është provu që dërgoa njërë cëllët i besoj një unitetit, mirë po që në aspektin profesional nuk janë në nivelin e dunë, edhe kemi pasë në ngecje në, shumë fusha. Po, e, a ju kam befasu për shamë përgjimet që dolen të mimoz akusorit bashkë me si në sëra dhe i qiqin, a këni posë një orima heret, au diskutu brenda partisa, Ja, nuk është diskutu, uh. një pjesë të tyre kanë dalë edhe më herët e përgjimeve, edhe në herën e parë kur kanë dalë, unë jam dis distancu prej... Të është, po, zëmëjma. edhe ma shumë besaj ka ko, jam distancu prej e, Mimoza Kusarit, edhe primeve të saj edhe atërë të qenë pjesë e le levizit vetë ndosje, edhe nuk, nuk me befasojnë, shkak që e kaluar asajnë atë edhe politike, edhe angazhimi saj na për mua, edhe sjellën që ne nuk e kam punë ku vend, mënyrën e komunikimit, mënyrën e diskutimit me çasin që ka pasur edhe ndaj vet deputetëve, për mua nuk është që ka pasur ndaj ndaj befasin këtë aspektin, për mua shumë ka qenë befasish me tentativa për me paraqitje si jo reale, jo ka qenë montazh me me inteligjencë artificiale, për këto tjetra mirë po këto si domos SMS-at të lund dhe edhe mënyra komunikimit afër mas i madh me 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 dikan prej rrisë serbe deri të shpreh vrasë që, që ke vëllo oh. me soi çaj e shpjegon më mirë po dal te koalicioni që vetë që keni bën me PD-n, OKR-n dhe listën e ekspertëve dhe intelektualëve. ë për këto dyja kena dëgju, po për listën e ekspertëve dhe intelektualëve tudhëhiqën për Fatmir Smolit, ko pak një hori i kështu në publik, a mund është me na prezentu pak ma shumë, që një ordejt e kjo koalicion edhe cilë që ka përfshin do me tho lista e rejt që u dhe gjupë ma pak në publik për to. Filim ishtë prej mos votimit të kodit civil, pashk me visarin kryesisht, por edhe me deputet tjerë, dhe me tonë këtë proces ka pas po shumë që kemi diskutu, në e vazhdimësi se që shka me shenë rukëtimi jo në politikë, edhe duke pasur po se çka ndodh brenda institucioneve e kemi pasur po që është shumë domosdoshme edhe shumë e nevojshme që e, të jemi aty të shohim prej brenda gjona se çka ndodhin edhe çka të qysh ndodhin kemi kem filluar me menduar se çysh ka mëshën rrugtimi jon politik e mbasi që kemi ardhur në një vendim që duhet të kemi një iniciativë tre politike E, na jemi angazhuar që e, me me gjetë edhe bashkëpunëtor të tjerë që le mundemi me bashkë në këtë projekt. Gjatë kësaj periudhe, gjatë dy vjeçare, Profesor doktor Ferit Agani e, ka qenë në vazhdimësi në e, komunikim me neve duke ofru gjithë më bështetjen, qoftë për ligjet, qoftë për e, në shëndetsi, qoftë edhe për mbrojtja në kësoj ka uze me gjithë potencialin e kapacitetin e ti. E, gjitha her ka kërku që e, e, ti marrim gjithat përvojen që aje ka dhe të ofron gjithë shka prej vetës në njërë që e, bojmë punën sa ma profesionali edhe brenda kuvendit edhe, edhe sojnë edhe ka ofru edhe bashkëpunimin politik, na ka ofru që me shimë pjesë e partijës drejtsis, ka ofru që me e, na jep me odheqë në partijën e drejtsis, me riemru, me rrim ka ofru gjithë shka që me kryu një ka përbashkët edhe me, me hecë bashkaresht, edhe në momentin që na kemi marrë vendim, kontakti i parë ka qenë me profesor doktor Ferit Agonin, ku e, e jemi të dakurdu që bashkarisht me fillu një rrugtim të politik edhe pse në atë periudhë kohore Partia edhe, e Drejtësisë edhe doktor Feridi kanë pas ofertë për një parti politike parlamentare që më çën bashkarisht në koalicion këto zgjedhje ku edhe kanë ofruar me çën kandidat për deputet madje edhe në renditje shumë të mirë në brenda ati subjekti politik, mirë po që e, a ka vendosë bëhet pjesë e, e bashkëpunimi tonë politik, po që ka unë e falenderej shumë edhe për një vlerësim të tillë që ne ka bëu për shkak se për ta personalisht ka qenë shumë më lehtë e bëhet pjesë e një koalicioni politik që është subjekt parlamentar për shumë arsye por që natyrisht kauza ka qenë ajo që lën e kabin. E, mas këtij dakordimit na vetë kemi qenë njoftuar për e, organizimin politik që ka pas ky grupi intelektualëve ku janë e pjesë Fatmir Zmoli, avokati Azrem Bityqi, arkitekti Arsim Gjorgjaliu, gazetari dhe poeti e, Imerto Panica, e, ekonomisti Afrim Aliqi, doktori tjetër Bernard Tajer Begolli. Kanë qenë figura cilat unë e, një pjesë ty i kam njoft edhe para se me bëa ata këtë pjesën e organizimit. një pjesë i kam njoft masi që e, kanë kanë filluar këtë organizim edhe ata kanë qenë duke u angashu, duke punu në këto kauza dhe në këto qështi që na na kemi qenë të punu brenda huvendit. Kështu që kemi kontaktu me ta edhe mas disa diskutimeve, këllë gjatë gjata jemi dakurdu që të bashkë të rukëtojmë në këtë projekt e ri politik, ku në basë dakurdimit përbashkë edhe me partinë e drejtësisë edhe me e, grupin e intelektualve dhe ekspertve, e, kemi vendosë që ti kontaktojmë dhe ti prezentojmë projektin tonë politik e dhahërës. Fillimisht ka orë një aprovim kështu ma shumë verbal që po, por e diskutojmë mas një gjatë këtyre ditve, gjatë dy ditë para përvëndimit të fatit koalicioneve ka pos një angazhim shumë të madhë të partijës demokratike që me shenë akërëja pjesë e koalicionit me ta. Madje, prej jashtë, se nuk po thëmë prej politikës dhe për jashtë ka posë edhe propagandë shumë të madhe që një si deputet nuk të, të bashkohemi këti e, organizimi politik, do të vazhdojmë me vetë me qëllim të dëmtimit të këti e, koalicionit mirë, po kam zhvillu një takim me, me sotri pacolin, ku kemi informu për gjithë ka edhe që këj projekt është njësë e edhe, edhe njërë vetë me prej meja dhe visarit, edhe në qovë nuk kishë pas asë një bështetje tjetë, në akështu kishën vazhdu, mirë po është shumë fatë që është bashku partia drejtsis, grupi ekspertve, edhe për juve është hapsira në qovë ju doni, po angazhimi jonë politikë do të vazhdoj kështu i vetëm, e jonë vetë zendohë edhe në qovë ju si bashkoni këti projekti politik Ka mirë pritë shumë, edhe aty jemi dhe kurdu, dhe thotë edhe ka vazhdu me neve, edhe pse po të thëmë që ka pasë ofertë për i partijës demokratike dherin minutat e fundet që me pjesë koalicioni e koalicionit të një, tash po vazhdojnë me posë mbështetje, me ardhë figura edhe tjera, pf, ma dje -se që se rolë herë që ndodhë ka mbështetje, do të të prej jashtë, po të nështë prej polve të rejta, cilat dalin edhe publikisht, dalin edhe në debatët televizive dhe mbrojnë këtë kauzë, edhe nuk të shrojnë përfshien në aspektin politik, mirë, po jo, janë të dhonë gjithë shka që e, kjo kauzë edhe kjo projekt politik me, me posë sukses edhe me ecë tuti. Po, është më bështetje pro vullnetarit që e besojnë projekt, ju jo që ka në një huri, në një, një ju. Absolutisht një shka, po. po, për shumë një prej figurave që është doktor Armand Agoli, ka qenë kandidat për kërëtartë Mitrovicis nga Lidhja Demokratike Kosovës, a i ka qenë prezent edhe në prezentimin tonë që bëmë kovend, edhe ka shprej gjithë vullnetin e tje dhe angazhimin që me më bështet ka uzën si ka uzë, edhe përshkak të që e, qëlimit i cili është në këtë kauzë, ai ka ofruar gjithë potencialin e tij profesional edhe e eksperiencën e tij që më ndihmon këtë projekt pa dashur të përfshihet politikisht si pjesë e, e projektit. E, ka arrastë të tilla, ajo që kanë në komision edhe në konferencë, edhe tash ky është një projekt mbi partiak, është projekt i cili e duhet na vëdësoj gjithëve për rreziqet që e, i vijnë familjes tonë tradicionale në të ardhmen dhe për këtë arsye mendoj që duhet bashkohemi të rreshtuohemi që e, të ta mbrojmë të ruajmë vlerën e, e familjes tradicionale, e vlerën e cilat kanë diku që sot ta kemi edhe kumbin ton, edhe vendin ton, edhe shtetin ton. E, kjo e, është një e, angazhim edhe një vlerë që përçafohet prej e, gjitha e, e komuniteteve fetare është një vlerë e cila uh, unë besoj që do të jetë uh, uh, shumë uh, reprezentative uh, në mbas në, në shkultit në, në, kuvendin edhe përfacuse e uh, që do dhë ta dëshmoj me punën edhe angazhimin tonë. Naturisht që përveç uh, qështjeve të kauzës së familjes në vejme të kartu programin edhe në ekonomi dhe shëndëtësi, në kulturin, në sport. mendoj që në ato fusha kemi shumë ma shumë për parësisë të asë të cili subjekt politik, kemi ekspert, kemi njerës të janë të dëshmume në kalume në tyne me, me storje suksesi, dhe jo njerës të cilët ma shumë e jemi mësu me i po që vinë prej fushave teorike dhe nuk kanë dishka konkrete e, cilën e, ka, e, kanë vepru edhe janë angashu. Kështu që njona prej qëllimeve së kryesore të këti organizimi politiko është njerës cilë përfshien, tjenë njerës praktik, tjenë njerës cilë kanë storje suksesin njëtën e një dhe në tyre, e, me një fjolja ka po hajrin dikush dhe edhe jo me him politikë me ja po hajrin politikës. Pro nuk është angazhim veç për familjen që punë publik. Ja, ja, absolut. Keni jo, program të politik? E, unë jam ekonomist, visari është ekonomist, e, doktori është mjek, e, është avokat, na i kem fushat tona profesionali ku duhet ta ta japim kontributin ton, unë edhe visari jemi pjesë e komisionit për buqet, dhe besoj që aty kemi dhonë një kontribut të jarësakon shumë në shumë qështi cilë nuk është dhonë për i deputetve tjerë. edhe kjo ka me vazhdu edhe ka me qenë prioritet i jo, mirë po të këqështja e kauzës e familjes, nevojës e mërgjende për një rështim, më propa një kauzë e një rështim të përbashtë të gjithë neve, është prioritet i veçanë i cili është edhe kriter apo ka me qenë kusht për së bashkëpunim që na mundemi me pas në të ardhmen tonë politike. Ato janë kushtet të patjetërcueshme dhe të panegocueshme për çdo si ndo subjekt i cili mendon me pas bashkëpunim me neve. Çështjet ekonomike, shëndetësore, këto janë çështje të cilat vlerësohen, angazhohen dhe na kemi me jap maksimum maksimum angazhimin tonë. Koalicioni është vetëm për këtë zgjidhje apo është një projekt afat xho, domethënë se i tej kalon këtë zgjidhje. Jo, ky është koalicioni i cili e, dhe organizim politik i cili ka me fillu uh, në aspektin e uh, organizimit uh, strukturor në bas në në shkurtit, uh, do të kryohet një uh, angazhim i ri, një, një e, subjekt i ri politik besoj, edhe që ka me qenë projekti cili ka me kemi me alon të rashëgjimi i vendit tonë. Uh, a një pajtu, a një morë vërë, dhe më thënë një do kërdu për numrat e deputetve so për i cilës uh, parti kanë me konë? Koalicioni është i ndërtuar në atë mënyrë që e, nuk janë të ndarë hiset me numra. Hiset e, apo pjesmoria ka më çënë bazë të figurave të cilat e vin propozohen edhe e, e miratohen nga anëtarët e koalicionit, edhe nuk ka më pas asnjë lloj problematike rreth çështjes së numrave apo e, vendeve apo çka do të thotë ajo për shkak që është një koalicion i vullnetshëm, koalicion i cili ma dje asë me okërën, asë me pëdën, nuk kemi vendus asë në nëshkrim të koalicionit, përshka kështë që është një koalicion në bi që bodhë, dhe ju në bindarjet të hizeva apo pasareve të qeverisje, kështu që kjo është qështje bë, e cila nuk ka me pas asë një komplikim rrëth pozicionimeve apo në është thjesht vlerësimi ka marrë për figurat që vinë në rëndësinë e tyre, e ndikimin e tyre, këtu kanë mëshin kriteret të latë do të, të vendosin kështë jetë në listë edhe pozicionimin në, në e numrave që është do t'jë. Ka e që përshin në teren, a presni që keni me kalu, do me thonë progun edhe keni me qenë në pjese e kuvendit, pas gjithet në në shkurtit? Unë nuk ka një projekt politik që kom besu ma shumë se sot e këj projekt. E, për mund ka shumë rëndësi ka uza e, dhe mendoj që vendit jo është ofru di shumë ma ndryshë se sa që ka në qenë angazhimet politike dhe rritash e, jo është ofru dhe po jo ofruhet një organizim politik ku e, e qështjet e, kryesore apo ata që i ka mungu skenis politike e në qështjet parimore janë qështjet morale dhe qështjet profesionale e, fillimi i këtij projekti politik unë mendoj që i ka arrit ë ato ambicet fillestare të ona tash neve na duhet shumë punë, shumë angazhim në terren për me e, i tregu popullit që e, neve kemi këtë çështje shumë seriozisht e kemi duke u bazu edhe duke kërku që këto qështje tjenë pjesë kauzale tonët dhe nuk e kemi për qështje e, tjera, për interesa tjera, qëfar dhe qovëshen ato. Pastaj, populli e, dhe qëtetarët din shumë mirë me vlerësu angazhimin edhe punën e se cilit. Një dishka që ka shumë e mirë në këtë gjëri është që qëtetarët kanë mujt me po se cilin qeverisje, se cilin angazhim edhe të deputetve edhe të kujdoqoftë, dhe për herë të parë në mënyrë në historinë e, e, kuvendit e, do të jemi në një palë po zgjedhje ku qytetarët do të vendosin më shumë për çeverisin që kanë bërë sesa për premtimet që bëjnë. Mm. Sepse në politik fatkeqësisht nuk ka përfunduar besueshmëria në premtimet që japin subjektet politike për shkak të dështimit të arritjeve të atyre premtimeve. Kështu që mendoj që kjo është një një faktor shumë i mirë. Në gjatë soj periudës kemi dëshmu që ato cilën kemi kërku para shtetarëve si deputet kemi qëndru edhe në kuvend, pa morë para sy si shë fardëlloj presioni, shë fardëlloj iniciative që ka ardhë. Në këtë pikë mendoj që jemi dëshmu, që nuk të rhismi në asë një mënyrë dhe qëndrojmë dheri në fund. Për që e tjera, ekonomike, shëndetore, gjitha këto, unë pres pak me nabesu se së nga kam provu dhe unë jam shumë i, i, i pajtimit që po njerës qytetarët duhet me të besu ma si që e provojnë e, atë produktin nëse angazhimin ton që të e këdhonë, por që njënën prej e thëmë, e, kryesora, po them, qështjeve kryesore apo asojna që ka na jemi shumë të pranushum në gjithdo loj diskutimi e, që e kemi me qytetarët, është qështja e mbrojtjes e kauzës e, ka e familjes, po e tregoj një rasë që kisha para 2-3 ditë këtu të këtu kalu afër sheshit, e tri gratë u kalu than, atë që na votuan na tradhove e kanë që kërku votën Hajvali edhe u ju afro, va, e, thash, qka i kom të rëthu, edhe për qka më keni votu. Ja, thatë, kena votu, thatë, ash, u largove prej vetë vendosis, Tash jam keni votu që me u mundsu që me u martu burrat me burra e gratë me gra, tha jo ja, jo ja, për ata jo. Po tash një nga prej aty në gra, po tha valla tha ky, tha për çata është largu edhe e, on tha ku më mbështet. Të tjerë tani nëse është largu për çata tha, tha kam pas edhe mbështetjen ton, kështu që po do të them kjo mbetet në çastin që na dhomi me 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 ju tregu shtetar, me ju tregu njerëzve arsyet e, për të cilat jemi këtu dhe kemi marrë këtu vendime me me, me hestutje, për shkak të uh, interes edhe maj ma, sësa jo një politikanëve është i qytetarë me rujtë familjet. E mos me ndodhë ajo që, uh, provot lejo të ndodhë, që në mënë gjesë, fëmija uh, ose djallit që në shkollë, kur të kthehet that bab uh, po du me shku me ndrrugjinin më bë vaj se un çfarë po nijem sot edhe ti më qeni detyruar me shku edhe me ja pranuat kërkesë për shkak që e ka të lejuar me leç këtë ligj e ka sjellë qeveria e, e Kosovës para 3 muajsh në kuvent. Fatmirësisht kemi arrit me ndal, nuk ka kalu, që ka kalu as ligji për e, fertilizim edhe edhe kodi civil, mirë po që e, këto duhemi me abut kjartë qëtetare me kuptu, për shkak naturisht që naturishtë nuk është që krej qëtetarët i përcjelin për krejt aktivitetet politike dhe angazhimet për me ditë se cilën temë në detaje e fushata është për këto qëllime, këto arsye që më i shpjegoi njerëzve çka përfaqëson edhe cila ka më qenë kauza e, e jon. Ma në të rëjë suksesë e juve si iniciativë dhe mësë i në këtë fushot gjedhore që është në prag e të falendrej që gjetë e ku e irë dhe në falendrejt. Falem dhe dhe shumë, këna të si, në ashtë të tjera si vanohëm ka shumë, po... Në momentin e duhur, fendim. falem dhe shumë. Shikusë të ndërruar ishën këtu me deputetin Eman mandra hëmohën e me cilin beseduan për të kaluaren e ti politike, si dhe projektin që e ka njësër tashme për të ardhme. Deri në emisionin tjetër, Mirë Bejqe.